Pak ditë më parë, unë njoftua nga Top Channel se Gjemi Shehu dhe Jul Deda do të jenë dy moderatorë të rinj të emisionit Fix Fare. Duke qenë se Gjemi Shehu do të jetë tashmë zhëmbërëme në transmetim në Fix Fare, vendi i saj si moderatore e portokallin mbetet i lirë. Dhe kush po diskutohet se mund ta zërë vendin e saj? Kiera Tito, sipas disa zërave, thuhet se po bisedohet që Kiera Tito të jetë moderatore portokallin, ndonse ende nuk është vendosur asgjë. Gjithashtu blogeri Olti Curri ka publikuar një Insta story ku shkruan: "Zogut cicerojm, ta besojm", duke treguar një foto të Kiarës dhe imazhin e portokallisë. Të shumtë janë emisionet për të cilët po përfitet se Kiera Tito do të jetë moderatore e tyre, nga Kosova deri në Shqipëri. Vetëm pak ditë më parë gazetari Bled Mane tha se Kiera Tito do të moderojë emisionin Shqiptarët për Shqiptarët krah Elvis Naçit. Përsa disa burime të tjera për bordo, konfirmojnë se Kiera Tito mund tjetë dhe moderatore Big Brother VIP Kosova 3, pjesë të cili do tjetë edhe Luis Eli si producent. Tani mbetet vetëm të presim se ku do e shojmë realisht Kiera Tito. Për informacionet të minutës së fundit, bëni subscribe kanali Zona VIP.